Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Alpse. Sot në studio kemi një të ftuar mjaft speciale, një zonjë me emrin Bartije Braznicaj. Mirë se erdhën në emisionin ton. Ndoshta njerëzit nuk ju njohin ose edhe në rrjetet sociale mund t'ju kenë parë, por pyetja që gjithmonë ja drejtojmë një të ftuarin në studio është kush jeni ju dhe çfarë statusi keni në punën tuaj dhe në jetën tuaj. Siç the unë quhem Bartije Braznicaj, jam për momentin jam duke punuar si infermiere në reportin e onkologjisë. Po. Aty i kemi pacientët të cilët janë vuajnë nga kanceri. Shumica e tyre janë në javët, ditët, muajt e fundit të jetës. Çfarë marrëdhënie keni ju me këta pacient? Si është ndjesia juaj? Kryesore është që unë të kujdesem se ata të marrin terapitë e adekuate dhe kujdesin ndaj tyre të jetë adekuat deri në po, do të thotë mos vuajnë nga dhëmbjet, nga çështjet flasim për gjëra ekzistenciale, për gjitha gjërat. Po, kuptoj. Po për pjesën e punëve të tjera, jeni angazhuar me disa punë të tjera, gjithashtu dhe në politikë. Mund na flisni pak më tepër për këtë pjesë? Po, jam e angazhuar në politikë, jam në Partinë Socialdemokrate. Tash për tash punoj si një lloj mbikëqyrëse, i thonë, do thotë ato ansamblet e ndryshme të komunës se si e kryejnë punën e vet. Do thotë jam unë edhe një fjalë tjetër shqiptar jemi ato. Vazdojmë me një profesion tjetër, gjithashtu ju ishit mësuese gjuhës amtare. Po, këtu në Suedi. Çfarë marrëdhënie keni me nxënësit kur ju flisni shqip? Ndoshta a i flisni më tepër për adeun e tyre? Në Kosovë kam të mbaruar fakultetin e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Isha e re kur erdha këtu, isha 23 vjeçare. Po. Dhe sa po e përfundova fakultetin atje, dëshira ime ishte që të punoj si mësuese gjuhës amtare dhe që të jap të rinjve një lloj force, një lloj fuqie, një lloj ta njohin vetveten, ta njohin gjuhën, ta njohin identitetin, historinë dhe preardhjen e tyre. Në lidhje me ardhjen tuaj këtu në Suedi, mund na flisni pak si ka qenë e vështirë? Në një arsye specifike për ardhjen tuaj që lat Kosovën me linjen tuaj. Ndoshta mund na flisni pak dhe për Kosovën. Po. Jetën tuaj atje. Në Kosovë isha studente, ishte shumë vështirë të vi këtu ku nuk e njeha askënd. Po. Prej një jete studentore, plot njerëz, plot familjar për rreth këtu e vetmuar një kohë gjatë ishte shumë vështirë. Gjithashtu gjërat u bën edhe më të vështira për arsye se gjithë familjen e kisha në luftë. Derisa ata shpëtuan nga lufta, do të thotë ato rifilloi jeta prej fillimit. Një gjë tjetër e cila ka qenë shumë e vështirë, ka qenë se edhe pse isha grua shkolluar atje, këtu në Suedi nuk kisha humbi statusi im, do të thotë isha zero. Fillova nga fillimi, trajtimi ishte sikur të që kisha qenë analfabete. Fillova nga fillimi ta mësoj gjuhën suedeze, të nga njerë qeshin, nga kopshti, po, fillova trap gjerë ku jam sot. Deri ku jeni sot. Dhe me thonë, keni kaluar shumë vite dhe sot mund të thoni pa frikë që jeni një grua e arirë? Po, besoj, se mund të them pa frikë, po arritja nuk është deri këto. Arritja vazhdojnë gjithë jetën. Qëfar synime shkeni ju për të ardhmen tuaj? Ta përfundoj me magistraturën, të cilën veç e kam filluar, do thot kujtesi paliativ, është ka qenë ajo që ka kam filluar punën. Besoj se do t'ja arri dhe besoj se do t'ja arri qëllimin tim që t'jem një prej pedagogeve në fakultetin e mjekësisë, do thot ato të cilat shkojnë në infermieri dhe t'jem njëra prej pedagogeve atje. Po në lidhje me punën tuaj me politikën, si do jenë zhvillimet e saj? Politika është një pasion për mua. Pasion është për shkak se diskriminimi, sidomos në vendet punës, në Suedi është shumë i madh. Është një gjë të cilën luftoj unë. Do thotë i kam çështjet e mia, pyetjet e mia të cilat luftoj gjatë kësaj kohës. Kur e them fjalën luftë, nuk e përdori luftë në mënyrë negative si e kemi përjetuar ne shqiptarët. Në bisedave ose ndoshta në mbështetjen që njerëzit japin këtu. Po. Kuptoj. Por e them fjalën në mënyrë pozitive dhe qëllimi është që edhe njerëzit të cilët nuk i kanë resurset e njëjta, nëse them resurset, atër dikush që e ka vështirë të sheh, dikush të dëgjoj, dikush të lëviz, dikush ka variacione ndryshme të njerëzve,
edhe të gjithë ti kënë të drejtate e barabarta, si në shkollim, si në mjekësi, si në gjitha në mitë shëqërore. Në të gjitha pjesët, e kuptoj. Për pjesën tjetër, di që kënë një familje shumë të shëndechme, mund në flisni pak për familjen tuaj? Po, jo me martuar, i kam 3 fëmi, djalin 19 vjeqar, vajzën 16 vjeqare, i cila është duke ka filluar karjere në saj si këngëtare. Samir. Faleminderit, djalin 10 vjeqare, ajo është futbolist, është voglushi. Do më thoni, keni kaluar fëmijët me dëshirën e të tyre të plot, apo thjesht ju keni insistuar për diçka më shumë që ata të keni pasion të tyre? Do shta mund të ngjasoj pak me pasionin tuaj? Unë si nën, qëllimi kryesori imi ka qenë që fëmija e mita zhvillu një identitet të shëndosh. Do të thot identitet të shëndosh se ne si prindi kemi një histori të ardhjes këtu, si refugjat në vend huaj, edhe të qëndrimit këtu. Do të thot gjithashtu edhe qëllimi ka qenë që në këtë identitet të gërshetuat edhe integrimin shëqërinë suedese. Do të zhvillimi tyre. Gjithashtu ju këtë edukatja e fëmi dhe fëmive tuaj, që ju flisin për vendin tuaj, që mos harojnë originën nga kanë ardhur? Gjithsesi. Kuptoj, por për pjesën më tepër për të folur për fëmijët tuaj në lidhje me mendimin që ata kanë për punën tuaj. Kur shikojnë më saktë nënën e tyre, mamën e tyre që është gjithkohës e angazhuar dhe në fund fare ndoshta ju përkushtoni shumë familjes ose gjithmonë, nuk e di, kë keni në plan të parë familja, ndoshta puna. Si keni arritur ju që ti rregulloni të dyja këto marrëdhënie bashkë në jetën tuaj? Është një konflikt gjithkohës dhe konflikti ndryshon. Do thotë konflikt në brenda në mua. Konflikti ndryshon. Ndryshon konflikti në gjatkohës kur ishin të vegjël. Po. Ishte koha e përkujdesit, por ishin të vegjël, ata shkojnë të binë pak më herët. Kur shkojnë të binë pak më herët, ata vazhdojnë me studimet e mia. Kështu kam punu. Gjatë kohës kam qenë punë, ata kanë qenë në kopshte. Por kryesoria është, dhe numër një është familja, gjithmonë është numër një familja, por nuk do të thotë se si grua moderne, se do të ta lësh familjen anash, që të zhvillohesh si njeri, si profesioniste matutje. Nuk do të thotë se mund të lësh profesionin të anash, që të angazhuash vetëm në familje. Ka mundësi t'i bësh të dyjat. Të bashketojnë të dyja. Po, sakrifica është më e madhe, puna është më e madhe. Ndoshta anash kalon vetë vetën, gjumin, pikës pari. I kushtoni vëmendje vetes tuaj? Jo për para, po tash kohëve të fundit pak më shumë. Do thotë kam arrit një mosh. Keni arritur një mosh, kur çdo gjë, le të themi që është në vit tani, po ecën si duhet dhe ju i keni kushtuar vëmendje vetes. Tash kam kohë më shumë t'i kushtojmë vetë vetes. Po, bashkëshorti juaj, çfarë mendimi kanë në lidhje me punën tuaj? A ka qenë dhe ai një ndihmë e madhe në të gjithë karrierën tuaj? E relacioni jonë është interesant, relacioni, si çfarë relacioni e kemi në jetën tonë bashkëshortore. Nëse mendojmë si është puna e patriarkatit e shqiptarët gjithë në Kosovë dhe në Shqipëri, atër është burri është kryesori, gruja është këtu poshtë. Kemi bisedu në fillim, nëse duam një marrëdhënie të shëndosh martesore, atër duhet të jemi dëtë bashkë, dëtë në barës peshë. Do të thotë atë që ka arrinaj, arrinaj, atë që arrion, arrion, edhe bisedojmë, komunikojmë gjithkohën që të arrinë. Normalisht ndihmoni njëri tjetrin bashkë bisedimi dhe komunikimi. Nuk më ndihmon ai mua, po ai kryen obligimet e veta. Unë i kry obligimet e mia. Po në lidhje me jetën tuaj ose ndoshta me fëmijët tuaj, kush është përkushtuar më shumë? Bashkëshorti apo ju? Apo keni gjetur një kohë të përbashkët dhe jeni fokusuar te familja? Koha pasi që kam qenë shumë angazhuar edhe ai ka qenë angazhuar gjithë kohës, nuk kemi pas kohë që dytë të jemi të njëjtin vend, njëjtën kohë. Kur kam qenë unë me fëmijë, nuk ka qenë ai me fëmijë. Kur ai ka qenë me fëmijë, nuk kam qenë unë me fëmijë. Kështu jemi alternuar. Po. Edhe kur ka qenë puna te mjekësia, pasi që unë kam edhe profesion, atëherë kanë qenë smut apo diçka nuk ka qenë rregull, të ftohur apo diçka, e kam marrë unë përgjegjësinë. Kuptoj. Ti organizoj gjërat. Kur ka qenë puna te pedagogjia, do të thotë në shkollë, edhe ato e ka marrë unë përgjegjësinë kryesore. Po kur është puna për shembull te shtëpia, pregaditja ushqimit, pastrimi i shtëpisë, atëherë kush mund të pastron?
kush arrin pastron. Pa. Nuk është puna që unë të pastroj apo ai të pastroj. Unë të përgatit ushqim apo ai të përgatit ushqim. Profesioni i shokut tim është i bashortit tim është ai përgatit ushqim është kuzhinier, po. Kështu që ka qenë ndihmë e madhe për të pjesa ushqimit, besoj. Po, fëmijët e mi kanë qenë të uritur. Po, kam takuar shumë gra të cilat kur kanë qenë punë, fëmia kanë qenë të uritur, edhe pse babai ka qenë të shtëpia. E kuptoj shumë mirë. Po në lidhje me Kosovën, a shkoni shpesh, e vizitoni? Kur e kam rastin që të shkoj, jam në Kosovë edhe në Shqipëri, dy vendet. Çfarë mendimi keni për vendin tuaj? Mendoni ndonjëherë të ktheheni ose ndoshta nuk e di ti, kushtoni disa vite vendit tuaj? Në fillim kur të vjen në Suedi, të gjithë thonim kemi thënë, dhe themi një vit, dy vit do të kthehemi. Nuk jetoj këtu. Po papritur të merr ajo rrjedha jetës këtu edhe. Po. Edhe mbetesh këtu. Po. Sigur vendi im të ma kishte dhën atë shans të cilën e kam këtu. Do të kthehesha. Pa menduar dy herë? Pa menduar dy herë. Sikur ta kisha pas atë shans, atë status. Si grua sikur të kisha qenë e lirë, të marrë frymë, si në rrugë, si në vend, si në institucione, si gjithë kund, si marrë frymë këto e lirë, atër do të kisha shku. Qëfar mendimi ose ndoshta një këshillë që ju do jepni të gjithë rive, që janë shqiptarë dhe kanë ardhur këtu, ose dhe fëmijëve, ndoshta dhe prindërve, që kanë origjinë shqiptare, por momentalisht jetojnë këtu? Punoni shumë me identitetin tuaj, besonin vetë vetën, për arsye se se cili njeri ka resurse, se cili njeri mundet, se cili njeri ka shans të arrij diçka. Po do të vetë besim. Jo vetë besim i të truar, po vetë besim konkret. Edhe besoni qmonë vetë vetën, jo me nënqmu vetë vetën, për arsye se fatkecisht kam taku të rinjë, të cilët e nënçmojnë vetë vetën, e nënçmojnë prejardhjen e tyre si shqiptarë. Për arsye sepse stabilizojnë me jetesën këtu, apo sepse nuk i ofronë kushte në qofë se ata pohojnë që janë shqiptarë? Janë shumë gjëra, edhe njëra dhe tjetra dyja të cilat ti theti, janë të dyjat. Po është guxim ta pranosh vetë vetën, është guxim ta thuash se ke pranuar vetë vetën para të tjerëve. Sa ma shumë njerës të cilët guxojnë të pranojnë vetë vetën edhe guxojnë të thonë se e kam pranu vetë vetën, atër është shumë ma mirë për gjithë ne. Për arsye se ai nëse jemi më shumë që e themi këtë së bashku, është një plus për mua, është një plus për fëmijët e mi, është një plus për tjerë, për gjithë shqiptarët tjerë është një plus saja. Po ju si femër në këtë mosh, pasi keni festuar dhe ditëlindjen tuaj, po. Me njoftimet që kemi marë po, nga rjetet tuaja sociale. 44, po. Dhe 100 të tjera. Faleminderit. Ju ndjeni realizuar? Po, deri këtu po. E ndjej veten të realizuar, por kam shumë qëllime, shumë ëndra, shumë plane, kam shumë. Kuptoj. Dhe së fundmi doja të pyesja për diçka tjetër e cila lidhet me televizionin që ndodheni. Ndoshta çfarë mendimi keni ose një këshillë për të gjithë shqiptarët që ndjekin të televizion? Kam qenë shumë e lumtur kur kam dëgju se është fillu kjo punë, është shumë punë e mirë, është shumë serioze kjo punë. Shpresoj se vazhdoni, mos u zhgënjeni, punoni, qëndroni, mos pritni shumë, po bazoni në resurset, në punën e juje, në gjitha këto. Unë do të flasë për juve gjithkund, shpresoj të gjithë mësuesit e gjuhës amtare, do t'i përdorin këto intervista në orët e gjuhës të mësimit. Besoj se ju, kur t'i jepni mësim, diçka do t'i doja tregoni dhe nëzënzve tuaj. Gjithsesi, po, besoj që se të gjithë të tjerë do t'a bëjnë këtë punë dhe do t'i... Për arsye se unë në kohën kur isha si... Për momentin nuk punoj si mësuse gjuhës amtare, por kur isha, kur punoja si mësuse gjuhës amtare, kam udhëtuar në vende ndryshme në Suedisë, që nëzënësit e mi t'i takoj njerëzit e realizuar. Krejt qëllimi që ata... Doni t'i tregoni një figur të realizuar. Të realizuar. Qëllimi është që të kenë besim në vetë vete dhe në mos ta nënçmojnë vetë vetën si refugjat, po t'jenë pjesë e kësaj shëqërije, t'i kërkojnë drejtate barabarta, si suedezi, si shqiptari, si kur gjithë kusht tjetër t'i ketë të drejtate barabarta, themelore. Kuptoj, unë nga zemra dhe thëmë shumë faleminderit që pranuat t'i shqitu në Alpse, gjithashtu doa të thosha që urime në karierën tuaj, dhe shëndet mbi të gjitha. Kjo ishte intervista me zonjën Batije, ne shihemi në intervistën tjetër.